Të musliman të parë, nëse ka kalzu dhe një oqë dërës, edhe ka pas ma shumë se 5-6, ka pas fri, ka thonë valla shumë tut në për vetën time. Argument, u ka një djetarë, ka pas emin Sufjan Thori, ka qenë shumë djetarë i devotëshëm, ama ka qenë një alëma i devotëshëm se aj, i cili është marë me temat që i preki njëri unë zemër, që a këshyrë shpirtin, a e ka pozitiv, a ka negativ, a lumë rolit të aja jo, ndikima i për influenca. Kër i ka po një ditë se kjo ka pos afer shumë gjemot, i ka shku të veshë i ka thonë, që shetë një vetën, ka thonë, a të të lidhvit zemëra po, që ka thonë leje dherë se mjerë, pëse, ka thonë se ki, ma ti për Allah, ti për shka i ki? Për publika po, për këto si i dhënë tifuza po, e ki po do, vetëm për tifuza që i shkoj 20.000-30.000, atë si? Tifos. Tifos, për tifuzat, pra to me bo për shëndetje. Apo, problem është, e kam një shokën e në ngusht, ashtë një dhe me këto fëmijë, pak e di, pak është një shtime kesh, pak e me bo ma relax, se ka një vesh serios, edhe më mërzitën, pak ju bezdismi, ka një me thia trendin, duhet me thi dhe njerë që pak me bo pak ma interesantë. Por shumë shkace, se zdiser me kalzu për seriositet dërës, ose për sinceritet zdiser, ka frikë që njëri ju i në vetja nuj. Her pasire, është mirë dë njerë me përdorë dhe një tregim që sharak dhe një gjarje, me thijat monotonin nga friga se, bo shumë serios, e ti në vetja nuj edhe, tu me nuj mirë me bo bashkeq. Ta shma kujtoj me këto thmitë, e kam një shok në ngushtën ata, jaran shpirtit, e aj vike ndonjen me thmin e vetë gjamija, tje ka ja pasha. Kur dhinte, i ka pos do pleq, amma ato i ka pos pun të mirë. E ato dëshin me keshmi, thëshin, e more të thot, a kjo gjamija tha u bo gradinka, që i bjen thmi, dhe me gjamija për gradink. Ama aj i ka pos fjall, edhe këtu, jo në gjep, po i ka pos bashkë të gua. Dhe ke valla këshire, se mështë të gradink, po besë që asë pensionerës ka nuk ka gjamija, asë për pleq nuk ka. Ta smalas për ajret. Gjamija është për fëmi, është për pleq, është për të mbajt, është për edhe për ata që zdin, edhe për ata që din, edhe për arsëntart, edhe për profesort, edhe për nëzansit, edhe për të menshmit, edhe të që lasdruon, gjamija është për mblisi ka plonket, nga se gjamija është universitet, është edhe shkolle, është edhe fushnjur, është edhe fabrik, është edhe parlament, është edhe sal, kret këtu i ki, këtu i plasirat gjanët, a di një pse? Se kretë shkollat tjera, jeshtë gjamiës, e ka në kani cak dveçanë. Për shemë, shkolla e filore vetëm një eduku të moshën 15 veçare. A që ashtu? Shkolla e mesme, prejnë 15 tëri, 18-19. Këshire dhe mek janë me të përkoshëm. Fakulteti, presa i fazës, gjamia nuk zgjedhë. Kur të kalëzhe qëtu në dërës, kalëzhe si për trivin, si për plakën, si për fëmijon, si për profesorin, si për ajtë cili është i thjesht, këti i përfshin. A ka shkollë ma modese se gjamia? Nuk ka. E me shkuna për universitete, bojnë selektime. Ti, si më stakit mesmën, nuk ka shansa mu kjoj që ashtë më regjistru. Këtu në gjami, ogja nuk dhe tije, asë nuk dhe pare, asë profilin, bukurien, asë diturien, e ki open, mirë se ki ardhë në gjami. Bere për nga mire Allah e ka posë zakon ka thënë Merhaba mbi talep il ilm kur dhin të dykush më ullëna për ndekjet e Resulullah të ke mirë se ere o kërkusi dituris për juve që kini arben dë gjuh fjallë të Allah edhe fjallë të Resulullah apo t'i shka shka jësit dhubi dynja dhe botët tjetër me lachet duke e ecë nalën atë shpejtësin që kanë të madhe vetëm si shenë respekti ju që kini arben mërë dituri pse ju kini pozit lartë ju jetë privilegjumë, jo që duku shko mundësi i marë në gjami, me dollë rrugës, edhe një një, në për qajtore, në për kafe, në për objekte që janë të fliqura, edhe rrugës, qërë se kake, jam i bindë unë, edhe ju shkajni këtu, se jash janë zdisa fish më shumë se këtu. A që ashtu? E vejume ju ka zgjedhë, ju kini me mujtë me shkujë atje, po alhamdulla, ka vërejta Allah ose në gjokësat e juve, në zemët e juve, ka dishka të mirë edhe dhe ka mundësu me orën gjami. Andaj të bimet dhe me të lisët nuk është minë Milan. Asë njerë. Shpeshere përmenë mi disa hadithe që na motivojnë me prezentu na për me të lisët. Mos me shmonë asë njerë, mos na mashtru neve dë një film, dë një
Futbol. Ani kur ndëgjoj unë, sidomos ata çuna tri që vinë xhami 5 vakte, nuk ka ndërs, jo të une, po kush tjetër hoç i xhamive që qarkullon në xhami është imam dhe khatib, edhe mungon për shkak futbollit, serialit, kjo është tepër njëri dopt. A disa i dopt nuk është, nuk mundesh me rezistu para një hipsit të filmit apo të futbollit. Ça çpeshon ti? A me dit, aj, edhe të gjojshëm, sikur sa ato, se qëfar se vapi pret, na për të bime, kishin me kajt. Kishin me garu më për la, mushti njëni me tjetërin. A e dini këta? Mjafton një hadith i Resulullajt, alesat o selam. E kipe nga meri, nga Allah o trasmeton se, Allah o gjëresha në ka disa me la që e në kas, dveçant, që zbresin në tokë, edhe atë detyren që kanë, atë funksionën e tyre kanë, me arë, ku ka me gjdise dhe të ubime, të ndetojt, për Allah, ati ullën, qatë punë, që tërkon s'ka, ato me lachët, dhe qanë, edhe, shpresojmë që dhe këto që kjo gjamia, po kjo me gjdis, tjetë i këtil, vinë ato, e rëthonat me gjdisin të ubimin, rëthe për qarkë, derisa, ngritën tek Allah u gjelëshanu, përfondon me gjdisi, pas ta shkojnë tek Allah u gjelëshanu, në me gjdis, vëzhgojnë, bajnë evidencë, ku shkesot, filoni, me emër, me mbi emër, gjdo sen, sa neti, nuk të regon me urë, te ka losh me frimaje, sa frimaje i ka nuhata pa ka marë kathit në kohën e dersit, e shkruun gjdo sen, ngritët te ka Allah, e Allah i pyjtë, edhe pse Allah i dimas miti, o i me lachet e mija, ku ishi ju, ku i ka lutë kohën, o Zot, ishëm me një tubim, te gjamia filonit, ishte duke të regu dërës njoni, edhe shkuam vetëm se me ndëgju fjallë të Allah. Allah e di mos mirti, thot, o ju me laqët e mija, këta njerëzët që erën ta, shka i motivoj, shka i stimuloj për marënë, parja, më s'ki njërë për parën gjemiju, unë e pare s'u japë, ta dini pita shkush menon, që vjen për pare, ka dështu kështu edhe, ka falimentu, a i ka i biznis nga bunë, për pare, a për 4 centa, shu kalzoj. Pare këtu nuk shpërndojmi. Ne dhe në shpifin, se japëmi pare, po qëta që shpifin me ditë se për ime, ato juve nuk ju lënë rënë. Ata për pare këshin arë. A u ata i dojnë pare të ma shumë se ju dhe na. Po e din se mua bete me bo plunë. Për shaka në arë, Allah u i vetë, oj me lështë të mje, përse ata e rënë, shkaj motivoj, shkaj në ziti për marë, o Zotë, vetëm dëshurien dhe gjenetit. Besë që ju që keni arë, vetëm shka, me fitu një sevap, mua afru sa ma afër gjenetit. Thotë Allahu, a i kam po gjenetin ata, a i keni po ju gjenetin? Se keni po, a ma i besoni pa e po, a që ashtu? Po, thotë nuk e kam po o Zotë, po ta kishin po me syte vetë ato, që kishin po, o Zotë, kishin po punë, alo ma të shumë të mira, shka afrojnë ka gjeneti. E Allahu thotë, ndoni thotë, ata njerës, njetit, a u frigoshin për i dishkajtëve? Thotë po, shka i ka frigu, zjarë me gjenimit. Për ju që ka i gjeni torë këtu shka, me fitu se vabë, më largu për gjenimin, se bolë harome, gjuna duke batë përdeqem. A e kam po gjenimin? Thotë, jo, e si kemi pona, dërsa na e besojmi. E që pa e po? Po, ta kishim po? U, ta kishmi pona me sytë. Na si kemi po, sur që ka po për nga mirë Allahot, që një natë e ka po gjenimin. Ka thonë, dica sahave duke i po duke kesh, në të qasë ka thonë, lo ta alemune ma alemtum, po ta dishë ju shka dihune, le beketum këthiren, o dahiktum kaliren, kishim e ka të shumë, edhe pa kishim e kesh, se ka po duke kesh, a ki vakt me kesh, a namaz jo, a gjerim jo, kuran jo, nuk bën tobe, familjen kërkon se ki, pun kërsh me Allahun si kina raporet, as me njerëzit, s'kina projekte të mira, edhe akoma me kesh, me më zgërdhi, me dit ka thonë, shka dihune, e për nga me ka dit nga sa shfut, në gjenem, kishe me kesh, ma pak, edhe ma shumë kishe me kajt, edhe s'kishe me shku me gratë të juve shtrat, me enet, ka 10 orë, 15 orë, po kishe me dalë, na për male, na për venet më të larta, duka fruka qili, o Zot, na falë. Ama na nuk e dhimi. Me ditë, valla kishe me ba. Më kujtot një fjallë Sufjan Thorit, a i Sufjan Thorit, kur s'kishe pas flet natën? Më zonë, si vete ka përcjet, thot, e përcjet dhe natën, si e kalon natën kjo hoqë? Shkova natën e përci dhe kishem duke flejtë ajt, duke bujt, ja niske natën, u zonë të pi krevetit, pi ka ugjit, pi krevetit. Ska posë mërë krevet në të ko, për neve në kam e të se na, full me mata shpesh ka na, i përjetojme të përdiqëm, pja ti vendit ku ka flejtë në astra.
U zgjon të thoj ke, e narë, narë, zjorë mi i gjenimit. Kur të kujtoj, nuk po më le më knaqë, asë me grënë teme, asë me fletë. A në të ndëgju mirë. Nëse qomi në natë, në përshka qomi? A ma të regoni sinqerisht. Ha? Njoni, ka, njoni për ju më koni sinqerisht të regoni. O gjo, vetën kur ka nevoj në hamam në shkun. Vetësi po. Për ndryshe, kur si a prishit që e finë gjumit? Aja ka prish për zjorë gjenimit. A në të marë dhe vesh. Kuj kemi puna, ato. Mësë të zgati, e Allahu Gjeleshanu i thot, pasi që ka raporti hali këtyve, pas ka nërë me gjlise, me ndëgju fjallë të Allahot, për shkak motivimit gjenetit, edhe më lërgun nga zërmi gjenimit, Allah është maj mërshishëm, epi myshde, edhe në përjap myshde, ketë një ka një myshde juve, sa Allahu a ka falë gjunat, gjunat e vogla, se gjunat e maja nuk falën, vetëm se, me tobe, me pendim të sinqertë, me pishmallëk, keqar dhe, për ndryshe nuk falen, e gjunat e vogla falen duke ona për me gjlise. E njënë ndërmela që ndërin, thot, o Zot, mesin atyve njerëzve, u ka një personi cili, asë që ka pos njëtë marë me gjlis, po qka, e ka taku rrugës filan, i ka thonë, o filan, apo vje me santën me gjlis me ndëgju fjartë të Allah, hajë po të bajë shoqni, ama jo njëtën e mirë, këti shka mi bakti, hasi me pagu, qka ku me shkrujt, Allah o Gjeleshanu do me të regu më ishinë e vetë, dë gjoni me vëmendje, Allah i thotë musliman, janë një trup, janë një shoqëri, o një trup i përbashkët, që nuk da dora gishtja s'pi trupit, edhe aje që ka nejtë mesin e të mirëve, edhe atina e këna falë. Kërë, spontanisht më artu, jo me qëllim, po të falë kënë më katët, po me ardhjet mund, e na me di që fa shmërlim në peta gje, i këshmila me futbol, me serialet, me muabetet e thjeshta, me gjibetet, me fjallë boshe, po val, ala, akoma nuk i dina vlerën, e dina vetëm na vjen kështu në vesh, nuk i kina, nuk jeme kështu dhe gjenem dhe po, e, se vop, shpërblim, syrë se ka po, veshë se ka ndëgju, menja si shkon në asnjanit, po nuk i dini, me dit ju, se me këtë se bop e fiton gjenet, e ki Rasulullah në kushi, a haknasimat mëllë me pos për nga mërë në lojtë kushi, që me thirë gjdo dit, ja Rasulullah, ti sa ballëkin të unë e ki, hajde, imaginoj kështu gjonat, psa së ta mundësojnë Allah, vëllaj ta mundësojnë, vetëm të ishi sinqirë, edhe kërkoj me sinqiritet, Allah ta mundësojnë, para Allah në letë, kullu më jesirun, lima khulli kaleh, gjdo ku në Allah, Allah ja ka letësu, për ta shkriju, ma në men, gjdo ku në Allah ja letëson rrugën, për ta shkriju, për shek i banjet, për meqlis, ta letëson rrugën, për ta lejbe, ta letëson, për hoq pa, për idiot, për idiot ta qelim i rrugën, për çka ki dëshirë, ta qëllë rrugën, këtë varët prej neve sa kimi dëshirë. Ma bënë e Allah po, ka njerë duhet ka nevojë qëtë mjë, me rikujtu vetën, pasaj edhe juve.